Para ditën e sotme, ministri I Turizmit dhe I Mjedisit Blendi Klosi ishte I pranishëm për një vizitë në portin e ri të peshkimit në Durres. Në fjalën e tij, ai u ndal të puna që po bëhet për hartimin e një pakete ligjore. Ne kemi shumë mangësi në trajtimin e detit si një burim të ardhurash. Kemi vështirësi të zbatojmë një politikë moderne, deklaroi Klosi. Kemi shumë mangësi në trajtimin e detit si një burim të ardhurash dhe si një ekonomi. Ne kemi vështirësi të flasim sot për një politikë moderne mbi detin të munguar nga shteti shqiptar në shumë e shumë vite. E them këtë natyrisht edhe si përfaqësues I kësaj qeverie. Pasi e kemi përcaktuar e tashmë po e vëmë në implementim rikthimin e detit në një burim të vërtet të ardhurash dhe një ekonomi të re për shtetin shqiptar. Kjo, jo vetëm për ta shfrytëzuar atë si një aset kombëtar, po për të krijuar shumë më tepër punësi të ardhur, mirëqenie. Vendi ynë është shumë I vonuar për të ecur përkrah vendeve të rajonit në zhvillimin e këtij sektori. Për këtë arsye, grupet e interesit po diskutojnë hartimin e një pakete të re ligjore. Nga ana tjetër, zbatimi I një masterplani për detin është ndruar në një domosdoshmëri. Harta që u paraqit për një shembull që kemi bërë një diskutim të parë për bregun e Vlorës, dëshmon se ne jemi shumë mbrapa në ndërtimin e një masterplani të zhvillimit të detit. Kemi folur kaq shumë për tokën, flasim për ditë për plan e zhvillimi të hapësirës tokësore, flasim shumë për plazhin, për rërën, po flasim pothuajse zero përsa I përket detit, edhe asaj çfarë mund ne të përfitojmë nga deti. Ka ardhur koha me urgjencë, Ministria e Turizmit dhe Mjedisit po përpiqet të zbashkë me Ministrinë e Transporteve të ndjekim me shpejtësi ndërtimin e master planit gjithë vijës bregdetare, ku dhe çfarë do të bëjmë në detin shqiptar. Në kuadër të kësaj nisme është hequr të vështroja përmjetet lundruese me destinacion turistik, ndërsa po punohet për thjeshtimin e procedurave për këtë kategori të shoqëruar edhe me lehtësimin e barrës fiskale.